Kryeministri Edi Rama ka folur për herë të parë për mediat pas zgjedhjes së kryeprokurorës së përgjithshme e mandat të përkohshëm, Arta Marku, në një situatë tensionuar në kuvendin e Shqipërisë. Kreu i qeverisë kërkoi ngjesh në kombëtarëve për skenën e opozitës në kuvendin e Shqipërisë dhe protestën përpara kuvendit, sjellje të cilët ai quajti tentativë për të bllokuar reformën e drejtësi. Që sot lan nam në sallën e kuvendit një sjellje histerike. Vetëm se nuk ishin aso kohë haptazit bashkuar në tym si sot. Sa ishin përballë, në llogoren e frikës së tyre, disa ishin pas shpinës sonë, në llogoren e koalicionit, ku interesonte tepsia, jo Shqipëria. Për tre muaj me radhë, në gjysmën e parë të këtij viti, u mor peng bulevardi i Tiranës, për të marrë peng reformën drejtësi, bllokuar vendingun, dhe kërcënuar deri shkatrimin e zgjedhjeve të përgjithshme. Ndërkohë, më herët reaguan dhe kryu i PD-s Lulzim Basha dhe ish-kryeministri Sali Berisha, ku ky i fundit bëri thirrje për asgjësim të mandateve pas zgjedhjes së kryeprokurorës së përkohshme Arta Marku. Sot parlamenti ka konsumuar një puç kushtetues. Edi Rama ka konsumuar dhunimin e kushtetutës për të mbrojtur Sajmir Tahirin, Vangjush Dakon, Qazim Sedinin, ministrat e tij të korruptuar dhe vetën e tij. Opozita ka mbajtur qëndrimin e saj, qytetarët janë bashkuar, duhet i përshëndes, t'i përgëzoj dhe t'i falenderoj nga zemra. Sot i kemi treguar mbar vendit dhe gjithë shqiptarëve dhe gjithë faktorit ndërkombëtar se ne nuk jemi e nuk do të bëmi kur fasad e autokracisë kriminale. Bojkot jo. Asgjësim mandatësh. Asgjë. Do të thotë që asnjë deputet s'është më deputet. Kaq. Negociatave, a nuk do të ishte më mirë që këtë ta zgjidhim përmes ligjit duke dorëzuar në kushtetuese dhe jo përmes protestave? Ashtu ë. A mos Edi Rama mos e bllokoi para se shkon dhe të mashtronte në Bruksel dhe sa po shkoi në Bruksel u kthye dhe vuri. Pse do të Edi Rama s'don në negociata? Edi Rama don pushtetin e tij të drogës. Ndaj dhe pushteti i drogës në kushtet kur parlamenti nuk respekton asnjë rregull. As rregullin më elementar të drejtë të procedurës, po kryetarja jep deputetit dhe mbi kryetari i nxjerr pritën para në foltore, ai vetëm parlament nuk është më, ai është një turp, është një narkoparlament që duhet nda një minutë më parë me të keqen. Arta Marku u zgjodh kryeprokurore e përkohshme Republikës së Shqipërisë me 69 vota pro, 2 kundër dhe 2 abstenim.